Mëngjesin e sotëm, Komuna e Gjilanit ka nisur aktivitetin për pastrimin dhe dezinfektimin e rrugëve dhe trotuarëve në kuadër të rekomandimeve të kryetarit Lutfi Aziri dhe Komisionit Emergjent si mas preventive për të mbrojtur qytetarët nga mundësia për hapje së virusit COVID-19. Drejtori shërbimeve publike Naser Korça në prononcimin para gazetarve ka thënë se kjo është mas preventive për të mbrojtur qytetarët e Gjilanit që ambienti ku lëvizin qytetarët të jeti dezinfektuar. Në kadër të masave qeverisë dhe vendimeve të qeverisë, si dhe shtapit e emergjencës të komunës Gjilanit, ne sot kemi fillu ashtu si që kemi preventu, kemi fillu me dezinfektimin e në gjitha rrugve kryesore në qytetin e Gjilanit. Është vendim edhe i kryetarit Aziri që këto punë të kryen sa ma shpetë dhe sa ma mirë që të mundemi. Ne do të jemi në gjatë një gatishmëri 24 orë si shtab dhe do t'i ofrojmë gjitha mundësit të gjithë qytetarve për me u lajmëru për rastet cilat mendojnë se duhet lajmëruan dhe duhet kemi qasje në to. Drejtori Korça po ashtu ka apeluar të qytetarët për kujdes të shtuar, por pa panik. Kujdesin duhet të kemi maksimal, panik nuk duhet të bëhet, nuk duhet shpëndarë, për shkak se vërtet kemi marrë gjitha masat e nevojshme për parandalimin e smundjes e koronavirusit. Ndërsa Kosova tashmë ka 20 të infektuar me pandemin botërore, koronavirus, COVID-19.